Që nga plaka, mashallah që nga nullin. O, të pyeshen moj, do knaqem duke vjelun këtu ja. Do të ndihmoj unë plaka se do do blej iPhone-in unë, do të ndihmoj unë, do blej iPhone-in e fund. Ne do ndihmosh më të blesh iPhone-in. E më do ta blej. iPhone-in, më rri nja dy muaj këtu sa të vjelim ullirin, kripsin, vajsin. Po rriu më do rri moj. Se dua po iPhone-in unë. Ta ble unë moj. Sa bën ai 150.000? E, e, 150.000. Ja fut 150.000. Moj po është 2 milione 300 moj. E qenë unë ty moj. 2 milione 200 sa është? 2 milione 200 hy, sa dash. E po tani unë ndaj po vjel ullinj moj. Kem 2 milione 200 unë e ble një kope me dhi, me të keqen dhe të çojnë të ruash dhitë. Jo, jo, unë Që do iPhone-in, ti me po hahet iPhone-in. Tu. Dhinë e there ha, moj, pa iPhone-i hahet me dhi. Po e, dukem çik si bose, se telefonin e fundit. Bose, bose është ai që është çoban, moj, ej. E, po, po. Çoban ati o e ka kopen përpara, i vjen për të ngrenë mish dan kokës, edhe ti. 2 milion e 300 mijë leka e 200 sa the ti, ble kopen me dhi, edhe ruaj dhi. Po e më blidhi vetë. Dhe edhe njerë sa që janë për një vit, ato, shtohen. Edhe ha mish ditë për ditë.